rikthehemi në studio, ishte konferenca për shtypë, pra njoftimi ishte komunikim nga presidenca dhe nuk ishte njoftuar se kush do dilte në komunikim, por pam që ishte Edmond Panariti, drejtori i kabinetit, i shoqëruar nga këshilltari ligjor i presidentit Bleder Risa Bledervishi. Bledervishi, po, vinte Bleder Skënderi, sepse dhe Bleder Skënderi është shumë rënd ky skandal. Bleder Dervishi, i cili është këshilltari ligjor. Atëherë bëhet fjalë për një çështje, ne kemi do ta trajtojmë pak më vonë, bëhet fjalë për historinë e Huas me fondin saudit për çështjen e rrugës Suj Ftoht Orikum, sepse ministri Anila Dena ka dalë sot dhe ka përgjigjur presidentin lidhje me bllokimin e Huas. Dhe ka deklaruar se kreu shtetit ka interpretuar në mënyrë të gabuar refuzimin e kërkesës për autorizimin e këtij projekti. Dhe pastaj vazhdon kjo histori kjo, që unë dëgjova dhe argumentat e presidentit edhe argumentat juridik të këshilltarëve të tij dhe mund të them që është shumë e qartë edhe shumë e thjeshtë situata. Në momentin që ne bëjmë një marrëveshje uhaje, pra shteti shqiptar merr UHA nga një donator, kemi parasysh që është një borxh që duhet ta paguajmë gjithë. Mm-hmm. Është një interes i madh publik. Dhe ligji dhe kushtetuta parashikon që janë disa faza për në shkrimin e kësaj marrëveshje. Pra, është faza e negocimit, më pas e miratimit në parim dhe më pas e në shkrimit të marrëveshjes. Dhe një nga fazat e cila nuk është e para një respektuar është faza e negocimit. Pra, në qofë se më përpara, se kemi dhe ndryshim destinacionit të fondeve, pra nga rruga Selenicës që do të bëhej si pas parashikimit të parë, që u dha Huaja, do të shkonte në një rrugë tjetër. E, kjo nuk është në një gjë, dhe më thëmë, se pa tjetër, te ke fundit, pa tjetër, qeveria përcakton cila është më prioritare përse e takon zhvillimit. Pa tjetër, pavarësisht se ajo është një rrugë që banorët e Selenicës e kanë kërkuar shumë, është trumbetuar nga qeveria shumë, dhe qeveria është tërhequr nga kjo UA për të ndryshuar destinacionin. Dhe presidenti ka respektuar në fazën e parë, pra përsa i përket UAS të dhënë të anoncuar për parë se nuk u dha, të gjithë procedurat ligjore. Mm-hmm. Dhe këtë ka kërkuar dhe në procedurat e dyta, pra në destinacionin e dytë që do t'i jepë i kësaj huaje. Pse nuk është marrë plot fuqishmëria për negocimin e kësaj marrëveshje? Pse ne heqim një pjesë të rëndësishme të kësaj faze që është detyrim ligjor, që është detyrim kushtetues flas. Nuk flas thjesht që është një tek e një fuqishmëria, është një term që shqiptarët e dëgjuan për herë të parë kur u negocua marrëveshja për detin dhe shelfin kontinental me Greqinë, që ekipi negociator nuk kishte plot fuqishmëri. Pra është shumë e rëndësishme. Kontrate apo negociate, grupi negociator merr plot fuqishmërinë. Po, dhe kemi dhe një vendim gjykatës kushtetuese për këtë. Pra, dhe gjykata kushtetuese është shprehur që plot fuqishmëria jepet për e dedikuar për një çështje të caktuar. Dhe nuk mund të jepet nuk mund të përdoret për një çështje tjetër. Pra, e ke marrë një herë dhe nuk është një abonë që e përdor. E përdor për çdo herë. I themi diskutimit që kishim. Jo, thjesht dua, domethënë, qasja në këtë skandal shumë të madh mendoj, sepse të japësh një model të shkeljes ligjit kushtetutës, ta bësh norm këtë gjë, mos respektimi të procedurave, apo tecjes në kundërshtim me ligjin, duke pasur një interes publik, sepse është një UA, janë rreth 30 milion dolar që meren UA, të cilat do t'i paguajnë taksa pagusit shqiptar, mirë, dhe padyshim që shqetësimi është i drejt. Do t'a bëjmë kështu, jo, një sekund, do t'a bëjmë kështu. Regjia, më bëni gati kronikën e ministres Anila Denaj, me që jemi në këtë diskutim dhe biseda politike që kishim për largimet nga LSI në Azuri në mes të komunikimit për shtyp të Edmond Panariti, drejtori kabinetit të presidentit dhe këshilltarit ligjor Bledar Dervishi. Atëherë ndjekim pak se çfarë ka thënë ministri Anila Denaj dhe rikthehemi në studio të vazhdojmë bisedën me Risa Digjon, nënkryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Projekti i rrugës Vlorë-Orikum vijon që të krijojë debate politike midis palëve. Ministrja e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj i është përgjigjur presidentit Ilir Meta duke thënë se ky i fundit bën interpretim të gabuar për procedurat ligjore. Sipas saj, në këtë projekt nuk ka asnjë veprim antikushtetues. Procedura është plotësisht ligjore. Pasi rasti përbën zbatim të instrumentave ligjor në funksion të qëllimit dhe interpretimit të bazuar në dispozita juridike korrekte. Sqaroj zyrën e presidentit se vetëm në kushtet kur projekt marrëveshjet e propozuara përmbajnë parashikime të caktuara për të cilat institucionet përgjegjëse nuk janë dakord me kushtet bazë të një marrëveshje financiare,
me një institucion ndërkombëtar partner, vetëm në këtë rast ngrihen grupet negociatore. Dena i deklaron se presidenti është njoftuar që në muaj nëntor në lidhje me këtë projekt dhe ende nuk kanë marrë një përgjigje konkrete juridike. Dy shkresa kemi nisur presidentit dhe shkresa e fundit ka qenë në datën 2 nëntor. Dhe vetëm pas diskutimeve të fillimit të këtij viti morëm një përgjigje në datën 4 janar. Është një kohë shumë e gjatë për të mos kthyer një përgjigje juridike në përputhje apo jo me argumentat ligjor të depozituar në 2 nëntor të vitit kaluar, përtej dhe kërkesave për të takuar dhe për të sqaruar. Mendoj që Shqipëria është e lodhur me diskutime të panevojshme. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama me anë të një statusi në Facebook i kërkon presidentit që të mos e pengoj Vlorën sepse nuk është ledh i LSI-s. Pra, rikthehemi në studio, kjo ishte Anila Dene. Pra, ministria thot, me që doje ta vazhdojmë të argumente, vazhdojmë atëre, sepse ju e konsideruat skandal, dakord, atëre në drejtën tuaj, po ministria tha që nuk është nga ato lloj marrëveshje që kërkon ngritjen e një grupi negociator. Dhe kur ngrihet grupi negociator, është ideja pasaj plot fuqishmërisë që jep presidenti. Po, por në çdo marrëveshje uaje duhet kalojnë fazat e negocimit. Dhe në fazat e negocimit diskutohet padyshim edhe për për normat e interesit apo për afatin e maturimit kredisë, etj. Pra është një detyrim ligjor dhe kushtetues, nuk po e shpikim. Pastaj kemi deklarata kontradiktore midis zonjës Denaj dhe kryeministrit i cili tha dje kur ishte në Vlorë që ka pasur negociata, por ende nuk po arrihet të mbyllet si marrëveshje apo fondi shqiptar i zhvillimit që thotë që ka pasur negociata. Atëherë nëse ka pasur këto negociata, pse nuk janë transparente këto negociata? Pra ka një mospërputhje të deklaratash. Un dua të përmbahem vetëm dhe këtu besoj që betejat që ka fituar presidenti me këtë majorancë Komision Venecias për atë që ai beson në respektimin e kushtetutës dhe të ligjit, besoj që dihen tashmë. Un po ndalem mbi fakten, nëse ka detyrim ligjor të ligjit dhe të kushtetutës për të kaluar këto faza deri në nënshkrim, atëherë pyetja është pse nuk është bërë kjo fazë negocimi për marrëveshjen e UAS, dhe nga ana tjetër pse nuk është bërë as transparencë apo ka një kontradikt midis qëndrimeve të ministres financave me kryeministin me fondin shqiptar të zhvillimit dhe këtu lind dyshimi i vjedhjeve, këtu lind dyshimi i shpërdorimit të interesit publik dhe lind dyshimi për mos transparencë. Mos është pak shumë vjedhja, mos është më tepër thjesht, domethënë po të ndjekim logjikën tuaj, pra që ju mendoni se duaj me përdes sa ka pas negociata duaj pra edhe plot fuqiash presidentit, mos është thjesht një harresë ose një neglizhencë e institucionit presidentit të Republikës dhe jo detyrimisht vjedhje, sepse për çdo gjë që ndodh kemi të parën vjedhje. Sepse filozofia e kësaj majorance, e cila ka ardhur me votat vjedhura të faktuara nga dosjet caktuara në prokurori, apo të denoncuara edhe të bëra tashmë kushte për hapjen e negociatave, apo filozofia e kësaj qeverie, e cila dhe në kohë pandemie vizte me tendera sekret, që kështu pa dyshim që dyshimi i qytetarve, kur nuk ka transparencë, është që mund të abuzohet me taksat e tyre apo me borxhet që ne marrim. Një pyetje fundit, për ndërtimin e rrugëve të caktuara. Që kështu, për sa kohë nuk mund të ketë neglizhencë apo shkelje të ligjit, se po flasim për institucione të cilat duhet të japin një model të shtetit të së drejtës, duhet japin një model të respektimit ligjit në mënyrë që ai të respektohet dhe nga qytetarët e thjeshtë. Sa gjë josemi në limitet e kohës. Atëherë meqë jemi në këtë temë, pash pak statusin e kryeministit që thoshte i lirë, Vlora nuk është ledh i LSI-s, zhbllokoi Vlorën e ca tjera presidenti me Vlora. Në këtë moment, kryeministri a e vë LSI-n, tani ju do të thoni, presidenti nuk është më kryetari i LSI-s, është president, dakord, okay, edhe unë do të them po dakord, formalisht është president, etj. Jo formalisht, juridikisht. Juridikisht, po dakord, po politikisht është kryetari de facto i LSI-s, qofse donit mendimin e disa, po pranoni, dakord, po mënyra se si sillet për shumë analist, në ushtrimin e detyrës të kushtetuese. Okay. A e dëmton LSI-n, mbetemi te LSI-a ku jeni nën kryetare, a e dëmton LSI-n në betejën e ardhshme politike, fakti që Edi Rama po e ngul atë idenë që Ilir Meta ka bllokuar Vlorën, Ilir Meta ka bllokuar një projekt infrastrukturor të dobishëm në Vlorë, një projekt që nuk është vetëm për vlonjatët, por është për gjithë shqiptarët, nga ujftohet deri në Orikum. E para nuk ngjit më kjo tezë,
sepse mendoj që qarimi shteruesi presidentit, por edhe i këshiltarve të ti nga ana juridike, në respektim të një parimi shumë të rëndësishëm që është respektimi kushtetutës dhe i ligjit, në beteja edhe të më përparshme të qasjes së kësaj majorance, ka dy diferenca, midis kryeministit dhe presidentit. Një presidenti i cili ka një respekt për kushtetutën dhe mbron atë si një detyrim kushtetues që duhet ta bëjë çdo president. Dhe mbi të gjitha sot presidenti i Republikës ku nuk kemi gjykatë kushtetuese, mos e harrojmë këtë fakt, që nuk kemi gjykatë kushtetuese që të japi verdiktin final për apo interpretimin final për kushtetutën. Dhe kemi një kryeminist i cili ka një qasje shumë arrogante ndaj respektimit ligjit apo shtetit të së drejtës. Që faturimi apo bërja penges, si që thot, LSI-s ndaj rrugve, është thjesht një alibi dhe një propagandë e cila nuk vlen para fakteve që unë artikulova, por edhe vetë presidenti apo banorët. Mua më intereson e vërteta dhe para të vërtetës asnjë propagandë s'mund të jetoj gjatë. Mund të jetoj një moment, por nuk jeton gjatë. Okay, rikthehemi bisedës, sepse në momentin ku pra kur doli edhe një dervishi, Bledar Dervishi, Bledar Skënderin e ka zënë Lemza, pra Bledar Dervishi, këshilltari ligjor dhe Edmond Panariti, drejtori i kabinetit, në momentin kur ata dolën konferencën, për shtyp ne ishim duke folur për largimet nga Lëvizja Socialiste për Integrim, sepse kemi largimin e Nasip Naços sot, i cili në Berat, ku presidenti ndodhi për ujin e bekuar, deklaroi në krah të ministrit Blendi Klosi që LSI-ja është një eksperiment politik. E shteruam këtë pjesë në pjesën e parë, këtë argument në pjesën e parë të bisedës, dhe ju po më thonit, kur u ndërprem, që juve jeni tek njësia një në Tiranë dhe shumë nga socialistët po vinë drejt LSI-s. Po, është e vërtet. Keni marrë, se ata ju kanë marrë juve që nga 2007-a Spartak Braun, i cili po ta shajë nga Ilir Meta. 2017, pardon, 2017, po, në kohën kur po. Po ta shajë, dhe më thënë atere nga Ilir Meta, të kërcenonte me çantën e zezë. Ju morën Lefter Kokën, ju morën Nasip Naçon sot, edhe çështja është ju ku keni marrë. Edhe çfarë shqetësimi ka më të madhun nga gjithë këto lëvizje që thua. Ju keni marrë Briseda Sheajin, po. Bletën punëtore të qeverisë. Briseda Sheaj, për mua njerëzit në këtë moment, siç ta thash, ka treguar një forcë karakteri për se mund të bënte një kompromis shumë thjesht Brisi. Mund të qëndronte brenda majorancës, mund të bënte kompromiset e veta, vendosi të ishte në opozitë me këtë qeveri, që nuk është e thjesht në këto kohë që flasim endri. Atere, përse, me presionet që bëhen dhe po të flas për njësim një, përse, ku janë larguar shumë të rinj. Përse është çështje karakteri largimi Nasip Naços? Dhe nuk është çështje karakteri. Jo, është nga pushteti. Ose karakteri flasim, nga njëri krah apo nga tjetri medalës. Flasim për joshje ndaj pushtetit, sepse të josh është nga pushteti dhe të shkosh me pushtetit gjëja më e thjesht. Është vendimi më i thjesht dhe më i lehtë për tu marrë nga individi. Vendimi më i vështirë është thjesht për ballë kësaj qeverie, të luftosh për kundër kësaj qeverie e cila padyshim ka ardhur, si ka ardhur në pushtet, qeverisë me mënyrat që i dim të gjithë, dhe këtu i ndaj individët unë. Pastaj, se si largohen individ caktuar nga LSI, nuk ka asnjë lloj problemi se asnjë nuk është i pazëvendësueshëm brenda Lëvizje Socialiste për Integrim, sepse unë mendoj që kjo është një forcë e cila gjeneron trin, e cila gjeneron lidera politik dhe e cila është në lëvizje. Për mua, po, shqetësim është largimi trimve nga Shqipëria, se sa largimi i Nasip Naços nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Ky është shqetësimi dhe ky është debati im sot. Dhe kjo është sfida, kur ne jemi të katërtit në botë, apo të tetit në botë për largimin e intelektualve, apo të njerëzve të cilët kanë një kapital ekonomik, apo kanë një pronë, apo kanë një shtëpi në Shqipëri dhe duan të largohen. Po, pa tjetër, unë jam një brez që mendoj që lëvizja e lirë e qytetarve duhet jetë zgjedhje, por jo domosdoshmëri për bukën e gojës, apo për mungesën e shpresës për të jetuar në Shqipëri. Këtë se pranoj. Kjo është sfidë për politikën shqiptare në 25 prill, qoftë ne do mbyllim një kapitull për zgjedhjet kontestuara, spari se kemi kusht nga Bashkimi Evropian zgjedhjet lira dhe ndershme, dhe në qoftë ne do të kemi aftësinë për të rikthyer shpresën, për të rigjeneruar ekonominë, sepse nëse njerëzit do të rinë në Shqipëri, do të rinë se do rigjenerohet ekonomia, dhe padyshim standardi jetesës së të gjitha me radhë. Për mua këto janë shqetësimet kryesore të Shqipërisë sot dhe
në qofë se individ caktuar vendosin për interesat caktuar atyoshen nga pushteti, zgjedhje personale, tjenë për balë këti pushteti, është vendim historik sot. Kjo bëj një pyetje më politike, sepse sot ka dalë që javën e arshme, demokratët, pra partia demokratike, si forca me madhe opozitare në vend, do të qartësoj ide në koalicioneve. Ndërkohë, Fatmir Mediu, një intervjist cilin ne transmituam për para se ju të futeshit në studio, thot që opozita do të pareqitet me dy koalicione. Me dy lista, më falë. Atëherë, është ideja një liste PD-s, një liste LSI-s? Ka disa diskutime edhe në këtë, qoftë do më pyesësh opinionin tim personal. Jo, opinioni personal, dakord, më intereson se jeni në kryetari LSI-s, por historia është se tek e fundit dhe vendimi politik merret mbasi rrjen opinionet personale, Erisa, Petriti, Monika, etj. Dhe merret një vendim. Por, a ka vendim nga LSI-a në rastin konkret, apo është çështje negociatash akoma me PD-n? Është akoma në negocime sipër, padyshim që ndryshimet e njanshme antikushtetuese të kodit zgjedhor sollën që ne të ridimensionojmë mekanizmin se si ne do maksimizojmë votat dhe se si është më shumë një taktik elektorale, e cila nuk shmang frontin opozitar në cilën ne jemi përballë kësaj qeverie, por është një taktik elektorale se si ne të maksimizojmë votën e opozitës bashkuar për të përballur në zgjedhjet e 25 prillit. Qoftë është në interes të opozitës dhe të qytetarëve shqiptar që të kemi dy lista, padyshim e mirë se ardhur është kjo zgjedhje. Qoftë është për një listë. Unë jam që Lëvizja Socialiste për Integrim duhet të jetë me logon e vetë për të garuar në zgjedhjet e 25 prillit. Vendimarja do të jetë pjesë e tryezës frontit opozitar për të parë edhe teknicialitetet se si maksimizohen votat, por mendoj që do të jetë vendimi i duhur për dhe i mirë menduar, por më shumë se sa se si do të dalim ne në këto zgjedhje, më intereson se çfarë do ofrojmë ne në 25 prill që shqiptarët të na votojnë. Janë dy momente, është momenti i kandidaturave që ne do ofrojmë, të jenë me integritet, të shërbejnë dhe njerëzit ta ndjejnë veten të përfaqësuar te kandidatët tanë. Keni një ide të njerëzve të përgjithshme, të njerëzve që do keni filluar një screening të njerëzve të kandidaturave? Patjetër, kemi dhe një komision për vettingun i cili do të shohë dhe pasërtinë e figurës dhe gjithë performancës e individit në mënyrë që të jenë njerëz me integritet, të mirë shkolluar, të mos kenë probleme, pavarësisht se LSI-a ka pas një herë probleme me kriminalitetin apo vendosjen në listat të njerëzve me rekorde kriminale. Kjo ka qenë e dimë gjithë se kush e përfaqëson këtë qasje. Por jemi duke zhvilluar gjithë në një farë mënyre mendimet apo konsultat edhe me grupe caktuara, të qarqeve caktuara për të zgjedhur figurat më përfaqësuese. Sfida tjetër është padyshim programi Lëvizjes Socialiste për Integrim, shtyllat që ai do mbështesë edhe në negociata apo në bisedime me Partinë Demokratike, ku kemi goxha pikat përbashkëta, po kemi dhe diferencime në çështjet e arsimit, rinisë, prioritetet që ne i japim. Logjike që keni se ju jeni të majt, ata janë djathtë, tani kemi një bashkëpunim si CDU, SPD në Gjermani, socialdemokratët me kristiandemokratët, kështu që do duhet gjeni rrugët përbashkët. Erisa Xhixha, unë të falenderoj shumë, kujtoj edhe një për teleshikuesit që të mbajnë mend që ke kaluar kaq shumë kohë saqë sot, domethënë ke kaluar kaq shumë etapa në jetën tënde politike saqë sot je së bashku me Petrit Vasilin nën kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po, dhe jam shumë krenare për këtë. Dhe unë do të përshëndes duke të duke e mbyllur bisedën bashkë me një material të Ilir Metës, që nuk është kryetari de facto i LSI-s, po është presidenti i Republikës. Thash edhe një herë, nderuar teleshikues, presidenti sot ka qenë në Berat, ka preferuar të mos i përgjigjet politikisht kundështive të qeverisë lidhur me projektin e rrugës ujftot Orikum, dhe nga Berati, duke shmangur përgjigjet politike, presidenti ka theksuar se duhet të forcojmë besimin në Zot. Ndjekim pak deklaratën e tij gjatë vizitës për festën e ujit bekuar dhe takohemi pas një pauze të shkurtër publicitare.